Një bepush tjetër për Xhensilën dhe besin, ja si qëndron e vërteta. Larg zhurmave të kryeqytetit, njerëzve dhe punës, Xhensila, Besi dhe Ajka janë larguar nga vendi për disa ditë pushimesh. Në rrjetet sociale nuk kishin si të mungonin poza nga momentet më të bukura me njëri tjetrin, si dhe video ku tregojnë se si po i kalojnë ditët e tyre. Çifti po shijon gjithçka në maksimum, teksa prioritet kryesor sigurisht që është vajza e tyre Ajka, të cilës po mundohen të kryojnë kujtimet nga më të bukura. Nga Miami në Florida, Xhensila na ka bërë zili të gjithve me fotot e publikuara në llogarinë e saj në Instagram, mirë po veçanërisht njëra më shumë ka tërhequr vëmendje. Këngëtarja ka pozuar buzdetit me të voglën e saj, të dyja të veshura me bikini, mirë po fakti që Ajka i është afruar prambarkut i ka bërë njerëzit të mendojnë se Xhensila është sërish në pritje të ëmbël. Ndërkohë në për komente, këngëtaren e kam pyetur nëse po pret një fëmijë të dytë dhe nëse ka të bëjë me Ajkën, një motër apo vëlla. Nuk është e vërtet, ka thënë Xhensila, një vëlla ose motër është në plan, por ky nuk qënë ka momenti. Pra zgjerimi i familjes është në planet e çiftit, mirë po duhet të presim edhe ca kohë për këtë lajm të bukur të shtatzanisë.